Peshku i paru kap në pritje të peshqve më të vjetër. Këshën e shtron Fatos Nano. Me kërkesë të prokurorisë, gjykata e krimeve të rënda ka vënë në sekuestro preventive pasuritë e paluajtshme në emër të ish krye prokurorit të vendit Adriatic Lalla me vlerë mbi 800.000 euro. Menjëherë pas këtij lajmi, ish kryeministri Fatos Nano ka reaguar me një status në rrjetet sociale. Duke vëzhguar ndryshimet e fundit, le të shpresojmë që vettingu do të jetë fillimi i një epoke të re politike, sepse peshku i parë u kap në pritje të peshqve më të vjetër, shkruan Nano. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.